Përshëndetje të dashur nxënës, po fillojmë sot njësinë e re, po ashtu edhe temën e re, tema e fundit, tema numër 10, puna me të dhëna dhe zgjidhja e problemeve. Në kuadër të temës së fundit, po realizojmë njësinë diagramet me pika dhe korelacionet, datë 18 maj 2020. Sa i përket diagrameve, ne kemi bërë fjalë edhe në mësimet e kaluara dhe në temat e kaluara. Diagrami është një fotografi, kurse kemi thënë se një fotografi flet më shumë se 1000 fjalë. Andaj edhe diagramet flasin shumë. Diagramet me pika përdoren për të paraqitur çifte të dhënash apo dyshe të dhënash. Pikat në sistemin koordinativ i paraqesin me simbolin X apo shkronjën X. Kur vizatojmë diagramet me pika, pika duhet i vizatojmë me kujdes. Çka do të thotë me kujdes? Pra, çdo pikë në vendin e vet të caktuar. Çdo pikë në vendin e vet të caktuar. Shembull 1. Po marrim një shembull. Në tabelë është paraqitur lartësia në centimetra dhe mosha X në vite. Pra, lartësia është paraqitur me H në centimetra, kurse mosha X është me vite të disa fëmijëve. Në moshën 2 vjeçare, lartësia trupore është 90 cm. Në moshën 3 vjeçare, lartësia është 95 cm. Në moshën 5 vjeçare është 115 cm. 7 vjeçare 130 cm. Mosha 8 vjeçare 128, 9 vjeçare 140. Shqiptar këtu kemi 2, 110 vjeçare 150 dhe 10 vjeçare 160. Në moshën 12 vjeçare kemi 150 cm. Në moshën 14 vjeçare kemi 160 cm. Tash mos u habitni këtu, shiqoni kemi 2 mosha 10 vjeçare. Disa nxënës më tepër rritën, disa më pak rritën. Prandaj janë përfshirë të dy grupet e nxënësve. Dhe tash ja kemi të dhënat të paraqitura në tabelë. Këta të dhëna tash duhet i paraqesim në diagram. Si bëhet paraqitja në diagram? Ja kemi diagramin. Në boshtin vertikal e kemi lartësinë në centimetra, kurse në boshtin horizontal e kemi moshën X vite. Shqiponi 60, 80, 100, 120, 140, 160. Jemi marrë vesh që ndalet në boshtin numerik t'i bëjmë ne ashtu si na përgjigjen neve. Prandaj jo rastisht kanë filluar prej numrit 60, sepse mosha 2 vjeçare është 90 cm. Në boshtin horizontal kemi moshën 2, 4, 6, 8, 10, 12 edhe 14. Mos t'i përzim boshtet të dhënat me boshtin X o Y. Se këtu mund ne çka të bëjmë? Në boshtin vertikal t'i bëjmë vitet, në boshtin horizontal t'i bëjmë lartësinë, kurse në boshtin koordinativ ne nuk mund t'i ndrojmë. Boshti X është boshti X dhe boshti Y është boshti Y. Keni kujdes në këtë rast. Dhe tash, çka bëjmë? Po sqarojmë, apo po japim kuptimin e fjalës korrelacion. Korrelacioni si ide statistikore për herë të parë ka përdorur Francis Galton në shekullin e 19, e cila në gjuhën shqipe ka kuptimin e nevojës për përputhje dhe lidhshmëri në mes të dy madhësive. Tash, fjala korrelacion është fjalë për bër. Relacion paraqet lidhje. Tash, fjala korrelacion bashkëlidhje apo lidhshmëri në mes të dy madhësive. Çfarë interpretimi matematikor do japim fjalës korrelacion? Ja shembull, rritja e temperaturave në jetën e përditshme është përdorimi më i vogël i energjisë elektrike. Shembull tjetër, rritja e lartësisë, rritja e masës. Shqiptar nxënësit te tabela e kaluar që kishim, rritjen e lartësisë shkonte me rritjen e masës së nxënësve, masës trupore. Tjetër, kemi rritje e temperaturave të larta dhe rritje e daljeve në piknik. Pra, sa më të larta të jenë temperaturat, aq më e madhe është nevoja për daljen në piknik.
Rritja e dalëve në piknik, rritja e shitjes së akullarëve. E tash, mund të marrim një korelacion këtu të shpejtësia mesatare, rritja e rrugës me rritjen e kohës. Pra, sa më gjatë kalojmë një rrugë, aq më e gjatë do të jetë edhe koha. Dhe këtu kemi një korelacion mes rrugës dhe kohës. E tash, po bëjmë analizën e korelacionit. Po i marrim edhe njerë të shqyrtojmë pikat e grafikonit të parë. Ja ku i kemi këta pikat e grafikonit të parë. Ta shka bëjmë? Në qoftë se marrim një drejtës dhe vendosim dikund parafërsisht në mesin e këtyre pikave. Fillimi i drejtës është në anën e majtë, ndërsa vazhdon drejta në anën e djathtë lart në pakufi. Këti korelacioni ku drejta fillon, apo themi gjysmë drejta kushtimisht, fillon prej anës së majtë poshtë dhe vazhdon në anën e djathtë lart, i themi se është korelacion pozitiv. Ky korelacion, nëse analizojmë pikat, po shohim se disa pika janë në drejtës dhe disa pika janë afër drejtës. Dhe këtij korelacioni i themi korelacion i fuqishëm pozitiv. Pra, korelacion i fuqishëm pozitiv. E tash, kur një korelacion është korelacion pozitiv? Pikat janë afër drejtës së paramenduar e cila shtrihet nga poshtë lart. Tash, sa për ilustrim të marrim në qoftë se grafikoni funksionit linear, në qoftë se e shifrim se kësaj drejtëse i kemi thënë pozitiv, funksioni pozitiv apo rritës. Pra, gjithmonë bëni këtë lidhje. Ka raste kur të gjitha pikat shtrihen në drejtën e paramenduar. Atëherë ky korelacion quhet korelacion i përsosur pozitiv. E tash, do t'ju kisha bërë një thirrje juve të gjithë tash të mendoni për një kohë të shkurtër, a ju kujtohet cili mund të jetë korelacion i përsosur pozitiv? Do thotë të gjitha pikat të shtrihen në një drejtës. Ne kemi bërë këtë. Ja, me siguri nuk ju të kujtohet me njerë, po unë do t'ju ndihmoj. Ta dini kur e kemi paraqitur grafikisht shpejtësinë mesatare, në boshtin horizontal e kemi paraqit rrugën, në boshtin vertikal e kemi paraqitur kohën dhe të gjitha pikat i takonin drejtës. Dhe ky është një korelacion i përsosur pozitiv. Pra, në mes shpejtësia mesatare, në mes rrugës dhe kohës. Vazhdojmë të tjerë. Dallojmë disa lloje të korelacioneve. Korelacion i dobët pozitiv. Ku e shohim? Ja, shiqoni. Korelacioni i dobët pozitiv. Dhe tash, imagjinoni drejtëza ka kahon pozitiv, ja kështu do jetë disi, ka kahon, po shihni se ka një shpërndarje të pikave në të dy anët të drejtës. Pra ka një shpërndarje të pikave në të dy anët të drejtës dhe këtij korelacioni i themi korelacion i dobët pozitiv. Korelacion i fuqishëm negativ. E tash, shiqoni, ja ku e kemi korelacion negativ. Tash, te korelacion negativ nuk bëhet tërheqja drejtës prej poshtë, lart, po çka bëjmë? E bëjmë tërheqjen e drejtës prej lart poshtë. Ja ku e kemi. Shihoni? E tash, të gjitha, pra disa pika janë në drejtës, kurse disa janë më afër drejtës. Dhe këtij korelacion i themi korelacion i fuqishëm negativ. Korelacion i dobët negativ. Njësoj sikurse te korelacioni pozitiv, imagjinoni drejtën këtu, prej lart poshtë, po shihni se ka një shpërndarje më të madhe më larg drejt. Prandaj ky është korelacion i dobët negativ. Po këtu tash do të kemi. Shihoni, ku kemi një shpërndarje të gjithandej të gjitha pikave. Ky korelacion nuk paraqet korelacion të dobët negativ, por paraqet një korelacion zero, apo themi se as pak nuk është korelacion. Është e mundshme në zgjidhjen e detyrave në mënyrë grafike të na dalin ndonjëherë dhe pikat kësaj. Dhe këtij korelacioni them korelacion zero apo nuk paraqet korelacion. Për detyrë shtëpie,
Faqe 260, detyrat 1, 2 dhe 3. Ky është mësimi i sotshëm. Deri në mësimin tjetër të radhës, ju përshëndes, uroj të keni shëndet dhe të jeni mirë.